Dita e parë e nisjes së punimeve të kuvendit ka qenë një ditë e ngjeshur për opozitën. Mes morisë së takimeve dhe diskutimeve në kampin e djathtë, spikasin dy vendime. Së pari që votimi dhe numërimi elektronik është një kusht i panegocueshëm, e së dyti që presioni mbi majorancën për këtë çështje do të ushtrohet në parlament e nuk do të ketë bojkot. Ky vendim është marrë në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat, ku pati zëra si Genc Rulli për reagim të fortë të opozitës, apo Arben Ristani që kërkoi bojkot të parlamentit të protesta. Por ish kryetari Sali Berisha u shpreh kundër idesë së bojkotit në parim. Kundër bojkotit ishte edhe deputetja Melinda Bregu e Josefina Topalli. Kjo e fundit doli edhe kundër idesë së shtyrjes së zgjedhjeve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mblodhi në Seli edhe aleatët, kur ra në sy pjesëmarrje kryetarit të Partisë Bashkim për të Drejtat e Njeriut Vangjel Tula dhe Kreshnik Spahiu të Aleancës Kuqezi. Të gjitha partitë nënshkruan një memorandum ku janë vendosur 5 kushte për garantimin e zgjedhjeve të lira e të ndershme, dhe kushti i parë është përdorimi i teknologjisë në zgjedhje. Në një deklaratë për mediat, Basha theksoi se kauza e opozitës është e qartë. Vota e qytetarëve duhet të vendosë qeverisjen e vendit. Zgjedhjet e lira nuk janë thjesht kërkesë e opozitës, por kauza e të gjithë popullit dhe interesi etik për vendin. Ne ftojmë të gjitha partitë politike që duan zgjedhje të lira e të ndershme, të bashkohen koalicionit ton për votën e lirë. Çdo justifikim apo shmangje nga kjo çështje është kundër interesit të vendit, deklaroi lideri i opozitës Basha.